Përshëndetje të dashur bashkëdhetar shqiptar, siç u thash, ditën e hënë është një ditë për gjithë shqiptarët, realitetin e arrestimeve si Deballuku, si Përsalin dhe Edi Rama. Sot, dashur bashkëdhetar shqiptar, Spaku ishte në ata ordiner që të quhen deputet Peleshi me shok. Shqiptarët e mi, unë thashtë edhe më përpara, Balluku të ishte dorëzuar që më parë, gjoja ishte dënimi 10 vjetë. Sot, u caktua 35 vjetë nga Spaku. Pra, ajo s'ka rast, e nëse parlamenti e zemë nuk e lejon, ajo do arrestohet flagrantës. Jo vetëm ajo, dashur shqiptar, erdhi koha të arrestohet dhe Sali Berisha. Për krimet që bën demonstrat, që quhen demonstrat me zjarr. Pra, të dashur shqiptar, duhet të jeni të qartë. Ne jemi shpresa e kombit. Ne vërtet kemi televizor, që nuk është si gjithë tjerët që flasën në për kompjuter, ky është televizor. Pra, ne kemi shumë djegës dashur shqiptar. Me fakte, për shembull, dashur shqiptar, shëgojeni 10.409 persona. Vetëm në Shqipëri janë 6.329.000 në Shqipëri. Kurse në Amerikë të dashur shqiptar, vetëm Amerika United States ka 586.307. Do me thënë, kjo është grafiku i rregull. Ne jemi televizor, se disa thonë që ne jemi YouTube. Shkoj e kreni që kemi ne, më të madhë pamarësisht, se nuk kemi si televizor Klani, si televizor Top Channel, janë televizorit e sërbëve, televizorit anti-shqiptarëve, ju e shihni vetë çfarë bëhet në Klan, për ditë, rrihen, ziren, do me thënë njerëzit më të ulët që ka ekzistuar në kohën edhe në tokën e Shqipërisë, edhe këtë shekull. Pra, sidomos Top Channel-i, ju e shihni vetë që ka një Big Brother që po turpron kretë shqiptarë çdo natë. Pra, mos shkoni televizorit e agjendave, sidomos sot të gjithë televizorit flasën për Spakun, nuk u vjen mirë që do arrestohet Balluku. Balluku duhet të ishte arrestuar me kohë, por sidomos e ka penguar gjykata kushtetuese, edhe ata do verifikohen, edhe ata dosjet e tyre janë duke shikuar, sepse i kanë bërë dëm këtij kombi. Pra, dashur shqiptar, erdhi koha përfundim. Erdhi koha që shqiptarët keni ditë të bardhë. Erdhi koha që fëmijët e tyre të rikthehen në tokën e Shqipërisë. Erdhi koha që shteti shqiptar të ketë një ligj tamam si ligjin edhe kushtetutën e Amerikës. Kjo kushtetutë, dashur shqiptar. Kjo është kushtetuta që po të marrësh $100, dënohesh të paktën 5-6 vjet burg. Kurse këta i kanë parat me metro kub, kurse shqiptarët nuk kanë ujë, nuk kanë shtëpi, kurse të rinjt nuk kanë ku të martohen për arsye se s'kanë ku të jetojnë. Për herë të parë nuk kanë hyrje, shtëpi, por nuk i përballojnë dot se janë pa punë. Janë pa punë intelektualët, kurse ignorantët, alfabetët janë në punë, sepse parlamenti, i quajtur parlament, ai është kuvendi komunistave, sot është kuvendi hajdutëve, kuvendi i shqipfolësve, kuvendi i spionave, palo spionave. Pra, të dashur shqiptar, dhe Spaku sot e përmendi mirë, ju kthe atyre të PD-s, ju kthe dhe u tha, ju gënjeni në publik. Sepse ata vetëm mashtrojnë të dy palët gënjenje, u tha troq, dhe sot, si që thash, pavarësisht se është me dyrë mbyllur, por të dashur shqiptar, janë flet arrestime, po thuaj, edhe të 11 që ishën ata. 5 ishën nga Saliu dhe 5 ishën nga Edi Rama. Dhe i 6 që quhet kryetar ishte Peleshi. Edhe ai është për të arrestuar. Pra, dashur shqiptar, ju vërtet kërkoni Balluku. Balluku është shumë e vogël. Ta janë më milionerë,
Këta janë më pasunik. Balluku nuk ka 300 dashur shqiptar, po ka mbi 500 hyrje. Balluku ka shumë dyqane, ka jatë, kurse këta dashur shqiptar kanë bloqet e Floririt, Edi Rama ka parat. Ka vjedhur jashtëzakonisht. Po pse ka vjedhur? Edi Rama ka qenë kur erdhi nga Parizi, me thonjë, si që tha vetë Nanua, me thonjë të paprerë mbi fytyrë të palarë, u bë ministër. Nga ministri u bë kryetar bashkie për shumë vite. Qa nuk viste? I dante pallatet, i mirte ai gjysma. Pra, ta të dashur shqiptar, unë u kam thënë që fillim, ju nuk mbesonit, po këta janë bashk, janë të gjithë bashk. Do me thënë, të dyja partit janë anti-shqiptare. Ne këto të dyja partit do t'i zjerë jashtë ligjit, që të mos ekzistojnë në tokën e Shqiponjave, në tokën e Teutës, në tokën e Skënderbeut. Pra të dashur shqiptar, kudo që jini në botë, ju e do vini shumë shpejt, por ne u thresëm përsëri u bithirje. Shpresa e kombit ka nevojë për ju, ka nevojë për intelektuale, ka nevojë për ju për ministra, ka nevojë për ju zëvendës ministra, ka nevojë për ju ambasador, ka nevojë për ju për arsim, për inxhinieri, për kudo dashur shqiptar, sepse ta e kanë bërë qëllimisht, i kanë mbyllur shkollat, i kanë bërë njerëzit alfabet. Për arsye sepse kështu e donte Serbia, kështu e donte Greqia, e kanë fjalën jo popujt, politika serbe, politika greke, për të mbajtur pozitën e tyre, të njëjtën siç e bëri kryeministri i Izraelit për të mbrojtur veten e tij, të njëjtën si Berisha, të njëjtën si Edi Rama. Kryeministri i Izraelit kishte gjyq dhe hapi luftën, po thuaj ka shumë muaj më parë. Pra ishte i strehuar sot në Amerikë. Pra i do kthehet, sepse e kërkon qyteti, e ka dëmtuar, ashtu bën edhe të paqes. Do të thënë, kush ishte në të paqes? Kryeministri i Izraelit, që ai ka vrarë Palestinën, që ai ka vrarë fëmijë. Pra edhe sot që unë flas në këtë orë, në Washington, për gjysmore mblidhet Kongresi edhe Senati për të diskutuar për atë që ka krijuar Dani, presidenti Amerikës. Ajo është tamam si punë private, dashur shqiptar, është private për arsye nuk që asnjë nga Evropa, po që në vetëm ato shtete që i kanë dëzap popujt e tyre. Të maj janë që i kanë dëzap, e kërkonte para, do me thënë e krijovi me kryeministrin e Izraelit, me ish kryeministri i Britanisë, do me thënë e bën tamam familjare, tamam që të vjedhen me para që t'japën njerëzit për të dalë një fotografi. Pra, unë u kam thënë që Edi Rama, të dashur shqiptar, është dënuar në Amerikë. Por ka një rregull, i len sa para shpuri, ku i shpuri parat, se këta, kudo që shkojnë, shpjen para. Si Ilir Meta e në fundit, a ishe non grada, vajti në Amerikë, i shpuri parat, Kaliforni, Michigan, pra çdo gjë dihet. Pra, shqiptar, u erdhi koha e juaj. Lëvizni për vendin. Eja nisa më parë, kudo që ndodhin në Evropë, na dërgoni me njëherë biografinë tuaj, shkollën tuaj. Me njëherë na dërgoni të zini vendin e punës. Janë 13 ministra edhe zëvendës ministra. Unë kam zgjedhur 13 ministra, janë zëvendës ministra, vendet janë shumë, vende hapur, që presëm intelektual. Do jenë 3 drejtori dashur shqiptar. Drejtoria e policisë, që do bëhet me djemë të rinj, me intelektual, do hiqen këta që quhen shef, dhe unë lajmërova që me kohë që ti ishe drejtori i përgjithshëm i Shkodër, ka hequr zëvendësin, ka 2 ditë i kanë hequr. Jo, o drejtor, se do arrestohesh edhe ti, drejtori i përgjithshëm. E erdhi radha, i e gati për të arrestuar, duhet ta kishte hequr para 2 jave, drejtore e përgjithshëm që prishi tethin. Ai ti ishe, jo zëvendës drejtori sa kishte erdhur, shefi tjetër. Pra, do hiqen gjithë drejtorët. Ata kanë vjedhur.
ata mbrojnë hajdutët, ata i mbrojnë për makinat hajdutët. Dhe shembulli tjetër dashur shqiptar, u bë demonstrata e paparë në histori. Edhe Hitleri në kohën kur falqin njerëzit, apo kur ishën pashkët vinin në kish, nuk i arrestonte dhe nuk i dëmtonte. Aty u hodh helmi muslimanëve duke falur. Xhamia ishte mbushur plot. Korridorët ishin shqiptar të rinj, djem të rinj që duan të falen, duan të luten Zotin për një punë, për një vend, për martesë, të kenë një shtëpi, ata hodh helmi. Unë lajmërova prokurore e përgjithshëm Qelën. Unë lajmërova drejtore e përgjithshëm ditën e diel dola speciale, që ata të dërgonin prokurorët dhe të arrestonin. Mora vesh sot që një gjyqtar i ka lëshuar. O gjyqtar, do arrestohesh ti, o gjyqtar. Njerëzit kanë bërë krime. Ata quhen terrorist, që të hedhësh benzin, të hedhësh helmin, duke falur shqiptar, quhet terrorist. Terrorist do të thotë të dashur shqiptar, çdo gjë konfiskohet, edhe nëse ja ka dhënë një kushëri të 10, i konfiskohet pasuria. Pra, si Balluku është terroriste, sepse ka vjedhur shqiptar, sepse po vret shqiptar. Ai shihni rrugët që shkon për në Korçë, është bllokuar transportimi, është bllokuar dashur shqiptar. Në Labri është bllokuar, tunelet po bjen, shumë rrezik është për të vrarë shqiptarët, sepse këta rrugë duhet i bëjnë të paktën, do me thënë 30-40 cm, këta i bëjnë 1 cm dashur shqiptar. Vetëm i hedhën zift të zi, po vriten shqiptarët. Po vriten sepse rrugët po bjen, janë pa themel, janë pa qimento, janë pa gur, pa hekura, janë bërë vetëm për vrarë shqiptarë. E patë dhe vetë, rrugën Pogradeci para 2 jave u blokua. Prapë është blokuar. Pra, Edi Rama vajti në Korçë me helikopter. Po ka drejtve, sepse ai këtë minutë quhet kryeministër. Po shumë shpejt do të jetë i Burg, në Burg do të shihni me sy tuaj, pra shqiptarët e mi. Unë përsëri do dalë në orën 6. Unë, siç u thash, dola dhe di, pra arsye për t'i kërkuar prokurorit të përgjithshëm Qelës. Qelë, nëse ti nuk i arreston për terrorizëm që po digin Shqipërinë dhe mendojnë të futën sherr në për sëlit e partive, që do të thotë terrorizëm. Nëse digjet një gjëkafsh, unë thash ju do bani përgjegjësi penale, si ti drejtori i përgjithshëm, si ti ministre sharlatane, do mbash përgjegjësi, ashtu edhe prokurori i përgjithshëm. Për arsye se ju duhet të arrestoni njerëzit që po bëjnë terrorizëm në tokën e Shqipërisë. Po e bëjnë qëllimisht për të mbrojtur hajdutët, qëllimisht për të mbrojtur familjet e tyre që kanë vjedhur, qëllimisht për të mbajtur parat dollarët amerikanë që janë biliona, jo miliona, janë biliona, që janë kapur dhe nuk janë në qarkullim. Për këtë, Amerika do të dënojë shumë njerëz. Për arsye se kanë bërë krim, terrorizëm, që të marrësh dollarin amerikan e ta bllokosh, do të thotë terrorizëm. Ja ke dhënë parat një terrorist. Pra të dashur shqiptar, ka ardhur koha e fundit. Ka ardhur koha që të bashkohen shqiptarët. Të gjithë më shkruajnë Ilinçi, pse nuk bën demonstrat paqësore, të mblidhemi të gjithë. Të dashur shqiptar, nuk është koha. Ne qeverinë teknike kemi bërë, por nëse do arrestohen këto ditë të gjithë, unë do t'i ftoj të gjithë shqiptarët, kur them të gjithë shqiptarët e kufi natyror. Mua më kanë kërkuar me qindra dhe mira, kërkojnë vinë nga Kosova, me flamur në dorë, jo si që bët demonstrata, anti-shqiptare. A e pa demonstrate që bëri Berisha? Më thoni, a pa do një flamur shqiptar? A e pa këtë flamur? Që është kuqezi, që është edhe toka shqiptare e bjerë gjak, nga vrasjet janë bërë me shekuj e me shekuj.
sidomos vrasjet janë bërë për 35 vjetë, janë vrarë të rinj në theshtatën, kërkojnë me të vrasën gjak shqiptari, të dashur shqiptar, ju do të kini në dorë. Unë nuk kam thënë ka ardhur koha, këta që janë gjyqtarë, këta që janë prekurorë, këta që quhen avokat privat, jo të gjithë, po mbesoj se 90% të tyre janë me diploma falso. Jam i bindur se 90% të tyre ju do t'i bëni gjyq popullor, që ta shohin që i kanë bërë këti popull, ta shohin që i kanë munduar në përgjyqje për pasuritë e tyre, i kanë hedhur nga e para më të dytën, i kthejnë përsëri, kanë 30 vjetë që si ka marrë njeri pasuritë. Shqiptarët e mi, një njeri që s'ka pasuri, s'ka tokën e ti, s'ka shtëpinë e ti, ajo nuk ka drejtësi. Ajo nuk është qetësia. Luftat që bëhen në botë, të dashur shqiptar, dalën luftojnë çdo person për familjes për të mbrojtur shtëpinë e tij, të njëjtën si ndodhi në Kosovë në 99. Amerika, Iran, Serbisë, UÇK-ja doli për të mbrojtur shtëpitë e tyre, fëmijët e tyre, që serbi i dite dhe i vriste me bajaneta tamam, i dite të gjallë, sa fëmijë kanë hyrë dhe sot në Hag. Unë nuk kam thënë, ne dërguam letrë zyrtare, jo si parti, si misioner që jam. I dërguam letrë zyrtare direkt gjyqtarëve, u kam thënë para 2 javë. Jemi ne të pari që e kemi dërguar dhe u kemi thënë, jo që vetëm të lironi, jo vetëm që të kërkoni falje, po dhe të paguani demin e prekurorëve që mashtrojnë, që kanë gënjur, që prekurorët, gjyqtarët të Agës, prekurorët që kini aty, i shikoni sa para kanë marrë nga sërbët, sa para kanë marrë nga francezët, për të eliminuar shqiptarët, për të ullur autoritetet e shqiptarëve. Në atë bankë duhet ishën sërbët. Në atë bankë duhet ishën sërbët për vrasjet që kanë bërë, për krimet që kanë bërë. Nëse disa të UÇK-s kanë bërdem në vendin e tyre, i gjykon vetë populli, po jo t'i gjykoni ju për krime lufte. Krime lufte e Serbia. E jo, pamarësisht se si në Kosovë, si në Shqipëri, si në Maqedoni, kanë qenë spionët e sërbe në fuqi. Këto ditë janë ata, por ata të largohen sa më parë. Unë ashtu i thash edhe zëvendës kryeministres Balluku. I thash dhe të motrës që është juriste, dorëzohu sa më parë, do ishe me ullë të nimi. E pesi thanë sot, 10 vjetë, sot u thanë 35 vjetë, do më dhe nuk dalën të dashur shqiptarë, këta nuk dalën nga buru. Të gjithë pasurit do t'i kini ju. Pik për pik, të tërë që kemi blokuar në përbangat, i keni ju. Që janë në tokën e Shqipëris, i keni ju. Mos dëgjoni disa që dalën në YouTube, gjoja kanë televizor që mashtrojnë, gjoja kanë në televizor njerëz që i shëgojnë, mashtrojnë. Pra të dashur shqiptarë, ne kemi televizor, shëgojnë i vetë. Me skrim, shëgojnë i vetë çfarë televizori kemi, shëgojnë i sa ndjekës janë, nuk e nëzora që ta shëgojnë, po shëgojnë janë 10 milion në YouTube që na shëgojnë ne. Kurse këta kur dalën televizor, si Berisha, si Edi Rama, që i mlidhen tërë televizorët, nuk janë as 100. Pra, të dashur shqiptarë, nuk ka rëndësi se sa na shëgojnë. Rëndësia e madhe është që unë ka merë të shpëtoj ju. E do shpëtoni. Unë ka merë për amanetet që kam, amanetet i mbarova. Qeveria është bërë teknike, jemi gati për të shkuar në zyrat e reja. Ejani sa më parë, ejani për 3 muaj të bëhen zgjedhje të reja, të jenë 80 deputet, 41 senator. Çdo guvernor o kryetar bashkie, që quhen kryetar bashkie, do zgjedhet direkt nga shqiptarë. Kryetar komune, direkt nga shqiptarë. Të mos datë që u vjen mirë, datë që idhu, kryetarët e bashkisë, kryetarët e komunës do arrestojnë dashur shqiptarë. Ata kanë dëmtuar më shumë. Ata u kanë shkëtruar shtëpit. Ditën që ne shkojmë
jo në presidencë, po ditën që ne shkojmë në qeveri teknike në Zyret e reja, ju do kini certifikatat e shtëpisë urgjent. Dhe më kryesore që desh, mua më ka erdhur delegacion nga Turqia të premten që kalovi. Kemi 20.200.000 në Turqi. Unë kam garantuar dhe garantoj. Ne kemi në Afganistan, ne kemi në Indi, ne kemi e në Rusi, shqiptarë të vjetër, pra të gjithë do marrën në shtetësinë shqiptare. Nuk do vonohen më tepër se 10 minuta të nxjerrën fotografin, pasaporta do e ngati, emri, mbi emrin origjinal që kanë patur në Kosovë, në Maqedoni, janë në Turqi sot, janë pasunik, ata do vinë të hapën punë në tokën e stërgjyshve të tyre, në tokën e gjyshve të tyre. Pra, të dashur shqiptarë, do endi gjithë shqiptarë, Shqipëria, po e them, do ketë miliona e miliona njerëz. Sepse mi raca me bukur, raca me zgjuar, raca më punëtore, pa marrësi se tashi flenë për kafenet. Po ne do t'i zgjojmë nga kafenet, do t'u japëm të hynë në punë, të punojnë jo një punë, po 2 punë të punojnë. Pra, shqiptarët punojnë jashtë shtetit, kurse këtu rrinë për kafene, llamatisën me njeri tjetrin, kush do arrestohet, pse të arrestohet, sidomos disa që dalën në televizor dhe bërtasën që gjoja janë jurist, gjoja janë gazetar, që në Fevziu, që në Ylli Rakipi, që në gjithë ata që janë 85 veta që kam thënë, do arrestohen. Do arrestohen. Ja pra, edhe ish burri Sokol Balla, ishte në SPAK, është e dytë që po vete në SPAK. Pra dashur shqiptar, me makina që janë luksoze, u kanë vjedhur ju parat. Ata jo që dojë në burg, po do vdesë në burg. Sepse u kanë dëmtuar. Po nuk do rri në burg të qetë, dashur shqiptar. U kam thënë, tamam si në Texas në Amerikë, do të lidhen kemët me zinxhir, duar duke punuar e duke rregulluar rrugët. Unë u kam thënë, ne kemi biseduar me Gjermaninë, me disa me Zvicrën, që do vinë, do bëjnë e kurudhën, do keve travaj çdo qytet të dashur shqiptar. Shqipëria do bëhet lule, ashtu si e kanë ndeshur dëshmorët që janë varë për këtë kombë me shekuj e me shekuj. E sidomos 46 vjet me regjim bolshevik, 35 vjet me regjim hajdut shqipfolës. Pra, do shihemi në orën 6, rroft Shqipëria me këta 2 flamur. Dhe kjo kushtetut do t'jetë e juaja shqiptar, e kemi përkëthyer në gjuhën shqipe, kurse ata që janë në Turqi na i kërkuan që ta kthejnë dhe ata me gjuhën e tyre, dhe së shpejti ata hapën partinë, së shpejti do vinë me mira e me mira njerëz të ndërtojnë Shqipërinë. Miru pafshim në orën 6 dhe të mirat e sotshme. SPAK-u sot e vendosi, për ndryshe do arrestoheshin nga SPAK-u nëse nuk arrestohet balluku flagrant, nëse ndodhet në Shqipëri. Miru pafshim dashur shqiptar në orën 6.